partia po vazhdoj të drejtohet nga Berisha, do jetë e vështirë të gjejë njerëz. Ta njerëz që politikën e shikojnë si biznes privat, ose si çështje private, jo çështje publike. Nuk kanë hyrë në politikë për mision. Dy elemente ndajnë politikanin, do bëj karierë dhe aksion. Ai kam unë njoh me qindra që kanë bërë karierë, po s'kan pas kur një identitet politik, ndërkohë vet preferoj më mirë të mos bëj asnjë gram, asnjë hap në karierë, po të vazhdoj aksion politik. Sot shqiptarët refuzuan të votonin dhe të binin në pushtet atë i cili e pati sfidë me Shtetet Bashkuara të Amerikës duke u ngritur alibin militantëve të dëshpëruar dhe demokratëve të dëshpëruar për qoftë edhe një elektorat që i besoi se ky do të mbunte Amerikën. Në Itali ka ndodhur në shumë vende që një forca politike për rrethana historike shkrihet, zhduket. Po nuk duhet të zhduket opozita. Pra opozita është një frymë, nuk është një logo. Të bësh gar me mbretin, oborin e mbretit, ja thjesht gastori mbretit. Kështu që mos kërkojmë gar dhe të na i kursej humorin e të bërit një vot besim. Pra, praktikisht Berisha që pretendon që kontrolon shumica e vula, që shumica e logo, shumica e partiz, de facto, ka vetëm 20.000 vota më shumë. 20.000 vota më shumë. Aq më ka dalë demollu, garë. Ndërkohë që PD nuk ka bërë fushata. 230 kemi ne dhe na akuzon që kemi marrë fond të po, nga Rama. Po, LSI ka gjisej 150.000 euro. 230 ne. Edhe unë e bëra fushatën pa një kokërleku në xhep. Çdo parti, kur është trashëguar, trashëgimtari ka mundur ta ngrejë partinë gjithë përvoja votërore, vetëm kur ka vrarë para arcin në kuptimin politik.